Kosova gjatë ditëve të fundit ka shënuar rritje të numrit të prekurve nga COVID-19. Në 7 ditët e fundit janë regjistruar 2275 të infektuar, ndërsa 51 persona kanë humbur jetën nga pasojat e infektimit. Krye infektologu, njëherë është drejtuesi Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike Nasser Ramadani, i tha zërit të Amerikës se shkaqet kryesore janë sezoni i dimrit dhe grumbullimi pa kujdesshëm i njerëzve. Situata epidemiologjike në Kosovë ka një trend të rritjes, trend mesatarisht i lehtë, por që ka gjasa që të rritet në fund të muajit dhe në fillim të muajit shkurt, duke pasur parasysh shumë rrethana, por në radhë të parë rrethanën se jemi në sezonin dimror, dhe tjetra është se varësisht prej zbatimit të rekomandimeve të qytetarëve dhe institucioneve. Mjekët rrëheqin vëmendjen se situatën mund të rëndojnë veprimtaritë politike që lidhen me zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 14 shkurtit. Në Kosovë, sipas zotit Ramadani, deri tash nuk është regjistruar ndonjë rast me variantin e ri të koronavirusit, i cili është shfaqur në vende të ndryshme të botës. Megjithatë, 30 mostra të dyshimta janë dërguar për hulumtim në një spital në Gjermani, tha ai, me që aktualisht Kosova nuk ka mundësi të testimit të varianteve të reja të mundshme të COVID-19. Ne jemi duke përcjellur në vazhdimësi edhe virusin e ri të koronavirusit, në cilin faktikisht kemi ndërmarrë edhe masat paraprake, gjithashtu duke dërguar disa mostra të rastit të dyshimta eventualisht në koronavirusin e ri në laboratoret gjermane, në konkretisht në spitalin në Charité në Berlin, në mënyrë të identifikojmë rastet e reja eventuale. Sipas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike në Kosovë, që nga muaji mars kur u regjistruan rastet e para me COVID-19, janë regjistruar 58.687 të infektuar, prej të cilve 51.337 janë shpallur të shëruar, ndërkaq 1.471 kanë humbur jetën. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 288 raste të reja me COVID-19 dhe 5 viktima të kësaj sëmundjeje. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.